S'ka ma mirë se në vend tonën. Ai thojnë është jashtë mirë, po është sikur kanceri si t'hanë, që ashtu t'hanë gurbeti. Me të thotë drejtën, a din realitetin me fol, Vjosën gjithë e kom përkrah. Vjosa për mendimin tem shumë, shumë ka pas vlerë të madhe për mu, veç me qitë si e shpërndajti parlamentin për mu, ora në zë. Amo, pse s'po më zgjedhni mu për shpërndaj parlamentin, e s'po mendoj për popull, s'po mendoj për vend, kjo është, për mu është tmerr, për mu është tmerr. Edhe një mu më pengon shumë, për shka për shembull, aq shumë mi urrejt Albin Kurtin, Albin Kurti, Albin Kurti, mi urrejt, mi urrejt, bre, se thojnë, no, ata prej jashtë nuk pi din këtu, po na ma shumë që të po rrim. Mirë, po. Me shëndet? Mirë, shëqen. Mirë, mirë, alhamdulillah. Nga po veni? Unë edhe prej Suedis, në Stockholm jetaj. E këtu kom marrë që një muj, e kom njetë me nejtë edhe ja. 2 muaj nashta. Po të rikën mirë, po të rikën gati këtë ta. Po, në vend jëtë është gjithë dhe mirë. A ka ma mirë? S'ka ma mirë se në vend tonën. Ai thojnë është jashtë mirë, po është sikur kanceri si t'hanë, që ashtu t'hanë gurbeti, po njerëz nuk e din. Po ngojnë krejt, ha jashtë, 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 s'di, mu këtë shumë më pëlqen. Që koha këtu mirë, atje shi, borë, këtu që me majsa. S'ka ma mirë. A të mos të e di, më në konë kjo hajde e kjo dita e gjatë. Shumë, shumë. Jo, a jeni mirë krejt, që shpo kaloni? Me shëndet, me punë, me halle, me krejt. Mirë, kur të është njeri pozitiv, gjithë është mirë. Pozitiv, edhe shkon pozitiv. Ja nis me negativ, shkon me negativ. Këtu jetoni me bashkëshortin, apo? Po, me bashkëshortin, pa i momentalisht ka shku atje se kena pas pak punë, me një banes, me renovu, e tash ajo desh më shku atje, në. Si ka qenë kjo qëndrimi i gjatë në Suedi për juve? Ka të gjatë, keni mundur Ose, që me thotë drejtën, unë në 85-ën jam kanë, po s'kom pas qef më nalë, kur s'kom pas qef. Ama kur erdhe në 89-ën kom dalë për këtushit kur u kanë ora bili policore, minatore, Trepça si kanë qenë në greva, se merë thika nash, ashtu më patën qitë për punë, meta i kisha tre fmi, edhe e morra kry dorë u desht me dalë, se për ndryshe veni kur, veni huj kur i yti s'bahet. Po mirë tash, që i kam katër fmi, i kam tri vajza në djalë, tonë janë të shkollum, të punësum, i kanë kushtet e mira, banesat i kanë bletë vetat, e falenderoj Zotin mirë. A do të ki punu të kalumen ti atje? Këtu kom punu, kom pas shkollën e krym komerciale, kom pas punu të tre sheshirat, po më patën qitë për i pune. Edhe me qenë se unë e urrej gjithë politike, nuk e du heq politike. Nuk e du, s'di. Po shumica janë përfshirë shumë politikë. Po jo, po më duket si politika është diqysh, s'po di, e ka kajtën e të korit kajta, dhe si thojnë të korit kajta, për një pakicë të vogël koritesh. E për që ta nuk e du politikën, heq edhe s'di, më duket si, kush e s'bojnë politikë, veç lufta, gaze, për që soshe. Mas mirë të është demokraci, të tjetë vlla kush donë ka jetën, me pos jetën që shdohet, mos me bo kuj keq, një bafsh, në të baf dikush keq, mos i bas keq as mirë, as këshërë punën tone, keqen mos jam me na kërkuj, i ki gjithë punë ma mirë. Me që ra fjala për politik, u bo një farë grumbullimi madh këto të fundit të na u bë një ndryshim zgjedhjet ande presidentën nuk e mandatuan. Unë si grua a ke pas dëshirë sa Osmani me qeverisë me qenë edhe një herë në fakt edhe Unë me thot drejtën, a din realitetin me fol, Vjosën gjithë e kom përkrah. Gjithë e kom përkrah dhe është e zoja Vjosa. Mu më pëlqen Vjosa, është e zoja, edhe Albini është i zoti i mirë, amo që tash jena, që me thonë, dëshpru se për një korrik, po këqyrin veç korrikën, nuk janë të këqyrë për popull, për të Vjosa për mendimin tem shumë, shumë ka pas vlerë të madhe për mu, veç me qitë si e shpërndajti parlamentin për mu, ora në zerra, mendoj jone, mendimi im është, se shumë e kum vlerësu shumë, shumë Vjosën. Amo, pse s'po më zgjedhni mu për shpërndaj parlamentin, e s'po mendoj për popull, s'po mendoj për vend, kjo është, për mu është tmerr, për mu është tmerr, se. Thujnë, no, ata prej jashtit nuk p'i din këtu, po na ma shumë qëtu po rrim, se unë jam 70 vjet i moshit që tash. E ma shumë rri, a din, më pëlqen Kosova, e rrim edhe na këtu dhe nuk ka njeri, veç ai si s'po di qysh me thonë, si është i çmendur në kry, se s'ka njeri, s'ka shqiptar që nuk mendon për vendin e vet. Edhe ja do të mirën, a je jashtë, a je këtu, a je gurbeqar, a je vendas, na qëtu jem, atje na thojnë Kosova Albana, na thojnë atje. Këtu na thojnë, për shembull, suedez. Është ke shumë keq. Na të hujt atje, të hujt këtu. Po, të hujt atje, të hujt këtu. Po mirë, po mu nuk, mu s'm, që me thonë, nuk më lenë përshtypje, nuk ma ninë unë e vend vend tem, më pëlqen unë me kërkonën heq më s'folsha, veç si e shof zogjt, e shof natyrën, unë knaqna. Që që tash jam tu shku në tokë bashqe, shkoj, eci, kthehna, shejoj, ulna që aty, mu pift një kafe e pi, mos mu pift, eci, veç ajrin e vendit tënë si e ki ballë. Tash po akuzojnë diaspora, po vendosin për neve. Po, që ato pishe shumë të keqe. Shumë, pse na, pse? Nuk, edhe që tu me koja dhe votën ati që, që ma ndin zemra, nashta, nashta nuk është qaj person, qysh me thonë, me drejt, qaj person, nashta, po, që mendimi jam, unë kam shpresë të qaj, të qaj person. E, Çka nëse çka nëse tash Vjosa Osmani i futet politikës edhe kandidon në ndonjë parti, a do të kishte votuar Vjosa Osmani? Jo, për besë. Ja. Aja se, aja se e tradhton një, polit, një politika, një, një parti tjetër, shkën tjetër, që unë ata njerëz nuk i du, si janë të luhatshëm. Pa marrë parasysh, për shembull. A, a u zgjedh, a s'u zgjedh, unë tash me pas kon vend të Vjosës, me pas kon vendin e Vjosës, unë kisha mujtë me thonën, Faleminderit deri qëtu, unë jam tu mendu për popull, a me qenë, unë thash, me qenë se Vjosa është e zoja, mu më pëlqen, a dhe më pëlqen se është e zoja, është e aftë, e, e, ku të shkon në mbledhje, ku të shkon, mu më pëlqen si, si, po, po, më pëlqen, me qëta ka prish, si e prishi parlamentin, unë, jo, unë për qëta, për qëta jam, jo, pse, Duhet me mendu jo për qatë korrik edhe për 50 mandat me marrë në shtet, unë kisha thonën, unë mendoj për popull, mujsha me gjetë një vend, dikun mirë, mos mujsha, e kum tregu veten, kom ju mundu edhe gjithmonë ja kum mendu të mirën Kosovës e popullit, këtu është përndajti, shka në mbledhje, gjithë në këtu në votime, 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 jena lodhë na diasporës të lemo, këta si i kanë kushtet, shumica i kanë kushtet të vështira sene. A është si hakmarrje këto, Vjosa Osmani, me që Albin Kurti nuk e mandatoi për presidente, a është si po, hakmarrje këto? Po nuk, nuk po di çka me thonë, nuk po di. Amo, Mu ma merr menja për shembull, mu, unë, gjithmonë po foli prej mendimit tem, po, prej mendimit tem. Mu ma merr menja se për shembull, Albin Kurti nuk e ka vendos, nuk e ka, qysh thojnë, se ka mandatu, ato mendimi jem është, se për shembull, opozita prapë se prapë se kishin votu. E ai zanë mos më prish parlamenti, a qa po di unë, nuk po di se, unë të thash, politikën nuk e du qash, amo, Mu më intereson, për shembull, i këqyri zgjedhjet, i këqyri gjithmonë kom dalë, kom votu, kësi hove jam shumë e dëshprume. A ke votu të bërin Albin Kurtit, nëse dalësh në zgjedhje? S'di, më duket, qysh ma merr menja, nuk do dalë në zgjedhje, heq. Për kërkan, se jam, jam demoralizu, jo për vete, për veten time, po për popull, për vendin tonë. Ama Albin Kurti ka bo, ju e dini Mitrovica që shoko krejt, veç edhe një mu më pengon shumë, për shka për shembull, aq shumë me urrejt Albin Kurtin, Albin Kurti, Albin Kurti, me urrejt, me urrejt, bre, qysh bën njeri, qyri këta shkit, se s'muj me tha serb, po shkit, qyri, aq të këqij janë mes veti, qysh ka kanë bo, so, demonstratat i banë, a kur janë, kur vjen puna, bashkohen mes veti. Këtu, aj knena, aj tradhtar, aj kne, po s'po dim, na s'po dim kush nuk o tradhtar, nuk po dim kush o tradhtar. Nuk po dim, aj ky tradhtar, ky tradhtar, ky poshtër, ky poshtër, na nuk po dim kush o. Ja, nuk po dim, nuk po dim, në hall jemi, nuk po dim, po mendon për një i mirë, po del i keq, nuk po di, që unë për Vjosën, Qysh me thonë, kisha dalë para, në pushkatim kisha dalë, përse e shpërpallon aja parlamentin, përse e shpërndan, s'kisha mendu kurrë, se u desht me mendu, me qenë si unë thash edhe i herë, si Vjosa dhe Albini janë konën, si më kanë pëlqy, më kanë pëlqy me, si që kanë punu e qysh din me folë krejt, ama që tash jam dëshpru, drejt me thonë, unë jam demoralizu se veç, veç zgjedhje, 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 ky i keq, ky i keq, ky i keq, ky anej, ty kënej, s'po dim na kush i mirë, nuk po dim kush i mirë. Nderuar. Për zot. Ishte shumë shumë kënaqësi. Faleminderit. Dosh me ju. A so këtë intervistë rrallë e kam dëgjuar. Persona kaq kaq pozitiv si ju. Shumë faleminderit. Kalofshi mirë. Të uroj shëndet më të mirë. Ju uroj edhe juve me familje, me juve shëndet e inshallah more Zot bëhet ky vend edhe ma mirë se në Zvicër, se në çdo vend ky vend edhe besoj se gjaku i dëshmorëve nuk nuk do të shkojë poshtë, se kem nana që trupi që më mërqethet, veç Prekazi, veç e nana që shë ka emnin në Gjakovë si djemtë e burrën e kem plot e unë e kam nanën në vënd zhduk nëse kom gjetë kurrë e tana e, e i kem i kem qysh me thonën kem shumë familjar se nuk janë gjinë na duhet me mendu për qëtu e jo veç për korrika jam lodhë me qëtu korrika jam lodhë unë për veti bujq, bujq kisha punu kep kisha mjellë Hudra, kep, me dalë, me shit, me bo, veç veni me konë përparim. A këtu, qysh po shof unë veç në korrika, ai të marrë qitë korrik, ai qitë korrik. Lufta për korrike. Ah, lufta për korrike, kjo është poshtërsia ma e madhe që ekziston. Poshtërsia ma e madhe që ekziston, do të me mendu për pleq, do të me mendu për fmi, do të me mendu në rend të parë për, për Ata dëshmorë që e kanë dhonë gjakin e lirinë, si, si e ke e gëzojmë sot, boll e kem, veç shkallën mi krysi se kem, boll e kem, do të me menu njeri, veç shkallën se se kem mi krysi, shkallë të hanë, të hanë, bre, edhe me të zhbin krejt aj s'njihet, nuk njihet, na e, boll ma, na kanë okupu 500 vjet, kjo Turqia, 100 vjet, Serbia, Boll mo, më jena lodhë populli shkret. Do të me menu për popullin tonë, për vendin tonë. Mos t'ju marrë kohë ma shumë, unë vjen edhe mu shumë mirë, kalofshi mirë gjithashtu edhe une. Po shumë të këndshme, më lejo të shëndes. Faleminderit gjithashtu. Të uroj më të mirë aty, faleminderit shumë.